shkruan Sokol Pepushaj. Kreu i Spakut Arben Kraja është i rrezikuar me jetë. Mafia më qartë Ndrangheta e mori peng dhe përmes tij bën presion drejtësisë. Është kohë për plasjesh mes drejtësisë dhe mafjes. Pas pak ditësh më datë një shkurt shërohet nga Covidi. Relatori i çështjes për shkarkimin e presidentit Ilir Meta në gjykatën kushtetuese. Kjo gjykatë ka të vështirë të bëj drejtësi, sidomos këtë kohë që secili ngjan peng i pasurive të veta. Katër klanet mafioze, Sali Berisha, Ilir Meta, Fatos Nano dhe Edi Rama, po bëjnë presion jo tek mafia se atë e kanë xhan, por tek mediat dhe trupi diplomatik që të mbyllin shqepin e të mos kakarisin asa pulat e Haxhilleshit në ato rreshtat ende të bukura të Frokçupit 30 e ca vjet më parë. Pse fluturojnë edhe sot pulat e Haxhiut? Sepse të gjithë janë Haxhilleshe për te i ti, janë edhe hajdut. Pa kush fluturon sot, pa kush kakaris sot, pa kush i ka përcen tela dhe bloku të ri sot, pa kush ka ngel gazetar sot, të gjithë janë shitur ose janë marë peng. Ambasadori i BE-s Luigi Soreka është si Arben Kraja, si Adriatic Lala, si Gjezair Zaganjori. Sali Berisha betohet në kokë të Jamar Bërmaltezit se ka filmuar në momente intime me një politikane shqiptare. Të gjithë janë të kapur, milioner, hajdut, antiligje, anti-amerikan. A e shikoni se si shtiren për vetingun? Të pasurit e drejtësis shkojnë me këmbët e veta para të pasurve komisioner të vetingut për drejtësi. Reshken në vajin e vete, pastaj shpërndahen në përlakrat e shqiptarve. Si vaj për mbi lakra doli edhe Erjon Veliaj, sa po kreu i Partisë Agrare Ambientaliste Agronduka, tha se do përkrate Sali Berishën në zgjedhjet e 6 marsit Lali Zduroj, kërcënoj me burg Agrondukën e shumë të tjerë, e tha hapta se Spaku do arrestoj ata që piketon Erjon Milioneri. Po pse Lalieri ka forcë kaq mbi njerëzore? Po, ngjan brenda parashikimeve, qjellgërvishtësit në Tiranë pastrojnë paratë e mafjes. Ndrangheta përmes Erjon Veliajt ka kapur të gjitha potencialet e politikës, pushtetit, ekonomisë, drejtësisë, medias. Pra sa kohë Erjon Veliaj do të jetë modeli Edi Ramës. Milioneri i pa arrestuar nga FBI është normale të bëj presion të fort mbi të gjithë, po edhe mbi grupet rivale të mafias jo vetëm shqiptare, por edhe ballkanike. Nuk doja kurse si ta përdore emrin Tiritol sot, por teksa po shkruaja u çan rrjetet se dukajt dikush i minoi për t'i bërë cop-cop. Kuptohet, po lëshoi Lali qënt ata të shqyen, mafia po mbron krimin. Ky Lali s'është kaq i vogël, as kaq budalla sa duket. Është Penelopa që pret Ndranghetën të kaloj dallgët e ujrave ku kanë zënë prit amerikanët për të kapur peshk të madh, po të futi Lali në rreth. Të shpërthen edhe Tritoli, askush nuk ngjan i sigurt. As Arben Kraja s'kap kokrë peshku, s'kap asnjë se nuk është fare këtu. Ka ngjar ajo që pritej. Mafia na mori peng kryetarin e Spakut. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind sidomosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit.